Kemi drejt për drejt ndërruar shikues në sheshin Nën Tereza, zhvillohet ceremonia në kuadër të stërvitjes Defender Europe 2023 dhe unë do të lidhem tani me Aurora Golemin, gazetaren tonë, e cila po ndjek nga afër këtë ceremoni dhe të gjitha zhvillimet. Aurora, përshëndetje. Çfarë është kjo ceremoni ditën e sotme? Përshëndetje nisi dhe unë ndodhem në sheshin Nën Tereza, ku nga sot nis zyrtarisht stërvitja Defender Europe 23, e cila zhvillohet edhe në vendin tonë. Në fakt Shqipëria, ashtu si edhe par vjet, është ndër vendodhjet kryesore ku do të zhvillohet kjo stërvitje që do të testojë në fakt gatishmërinë e forcave amerikane, pasi stërvitja në fakt drejtohet nga komanda e amerikanëve në Europë, e cila teston dhe demonstron gatishmërinë e saj për dislokimin sa më të shpejt të trupave të saj, por edhe të armatimit të rëndë në Europë në rast se paqja e Europës është e kërcënueshme. Në fakt është një stërvitje e cila përcjell një mesazh të qartë dhe të fortë për të gjithë ata që sot kërcënojnë paqen në Europë dhe që në fakt sot po vuajnë edhe pasojat e luftës në Ukrainë. Si do të jetë Shqipëria me Aurora? Si thash, ka një rol strategjik në këtë stërvitje, e cila do të zhvillohet në tre baza, ndryshe nga 11 baza që është zhvilluar 2 vite më parë. Këtë vit vendi jon, pra forcat armatosura do ta zhvillojnë dhe do të lënë në dispozicion të forcave amerikane dhe aleatëve, partnerëve të NATO-s, hapësirën detare, hapësirën ajrore, por edhe tre baza toksore, siç është poligoni kombëtar i Bizës në Martanesh, baza e Zallherri do të shfrytëzohet gjithashtu për këtë stërvitje, si dhe baza ajrore në Farg. Nga forcat e armatosura shqiptare në këtë stërvitje do të marrin pjesë 800 trupa. Stërvitja nisë zyrtarisht sot dhe do të mbyllet në vendin tonë në datën 2 qershor. Në fakt, qëllimi pjesëmarrjes së forcave të armatosura shqiptare në këtë stërvitje është të testojë dhe të demonstrojë gatishmërinë, operacionalitetin. Për drejt bashkë, ndodhesh tek sheshi Nën Tereza. Do doja një panoramim, siç po bënte edhe pak më parë operatori, dhe për të na përshkruar se si janë të vendosur, kush janë të pranishëm, si do të deri në çfarë ore do të jetë dita e sotme, si do të vijohet me agjendën për më tej. Po nisi da si që shikon, janë të rreshtuar trupa nga forca detare, forca ajrore dhe forcat toksore. Në sheshin qendror janë të demonstruar të gjithë armatimi modern që sot forcat armatosura shqiptare përdorin dhe armatimi është modern ashtu si që i kanë edhe vendet antare të NATO-s. Gjithashtu janë të dislokuar edhe trupa nga batalioni dytë të komsoris, një grup batalion në fakt i certifikuar gjatë stërvitjes në Biz në shtator të 2022-shit, si grupi gatshëm në rast krize apo konflikti, janë pikërisht këta trupa të cilat thirrën nga NATO dhe në një afat shumë të shkurtër prej 48 orësh, ata duhet jenë të gatshëm për të dislokuar në çdo vend ku alianca i thret. Siç e shikon, jemi gati. Për pak do të nisë edhe ceremonia e cila bën edhe qeljan zyrtare të stërvitjes Defender 23, janë të pranishëm, do të jenë të pranishëm Presidenti Republikës, Begaj, Kryeministri Rama, pam ambasadorën amerikane Juri Kim, e cila kam britur për para disa minutave. Gjithashtu e veçanta për publikun, ftesa të cilit i ka ardhur nga Ministria e Mbrojtjes për para disa ditëve për të ndjekur detajet e ceremonisë të hapjes stërvitjes Defender 23, është edhe kalimi dy helikopterve amerikan për para nisjes së kësaj ceremonie. Dakord. Faleminderit Aurora për gjithë informacionin që përcova. Në fakt, faleminderit Nisida. Ishim drejt për drejt me kolegen Aurora Golemi nga sheshi Nën Tereza, ku po zhvillohet kjo ceremoni, është në pritje në fakt për të nisur